Qyteti i vogël Kamerer është mbështetur tek qymyri për mbi një shekull. Në nëntor, një kompani e mbështetur nga miliarderi Bill Gates, TerraPower, njoftoi se ka përzgjedhur këtë qytet për reaktorin jo tradicional me ftohje nga sodiumi, duke krijuar kështu edhe mundësinë për punësimin e punëtorëve të një termocentrali me qymyr që pritet të mbyllet së shpejti. Rreth 230 persona punojnë në termocentral dhe rreth 300 të tjerë tek miniera që furnizon vetëm termocentralin. I don't Nuk di se si do të kishte mbijetuar qyteti Kemer humbjes së termocentralit dhe të mënyrës së qymyrgurit. Do të ishte kthyer thjesht në një qytet fantazëm, thot zonja Bowen. Kompania Terra Power ka premtuar se do të trajnoj punojnësit që janë të interesuar të kalojnë me punë të kësetrali bërthamor, kura i të filloj nga puno. Kompania Terra Power ka premtuar se do të trajnoj punojnësit që janë të interesuar të bërthamor, kura i të filloj nga puno. Na kanë thënë se do të ketë një program 2-vjeçar trajnimi për njerëzit që do të punojnë te centrali bërthamor. Kjo vjen në momentin e duhur, megjithëse ende nuk janë qartësuar detajet. Pra do t'u jepet mundësia shumicës së njerëzve të këtutshëm që do të duan të bëjnë pjesë aty në centralin. Thot Zoti Holt. Do të duhen ende disa vite për ngritjen e centralit bërthamor, ndoshta në vitin 2028. Por lajmi për këtë zhvillim kanë gjallur interes në sektorin e pasurive të patundshme dhe ka sjellë jetë të re në qytet, thot kryebashkiaku Bill Thack. I am absolutely for saving our environment. Jam absolutisht në favor të mbrojtjes së mjedisit tonë dhe nëse vendosemi në epiqendër të përpjekjeve për përmirësimin e mjedisit, jam plotësisht dakord. Me ardhen e centralit të natriumit do të mbijetoj komuniteti ynë, thot ai. That's that's the survival of our community. Energjia e po shfaqet si zgjidhja për të plotësuar boshllëkun e krijuar nga ulja e shfrytëzimit të qymërgurit, karburantit dhe gazit natyror, me qëllim uljen e gazrave ndotës dhe shmangjen e efekteve më negative të ngrohjes së planetit. Presim një shtrirje masive të energjisë diellore dhe nga era dhe mbështesim këtë plotësisht Por nëse do të heqim burimet fosile, do të na duhet vërtet mbështetja e një burimi energjie si ajo bërthamore, e cila nuk çliron gaz randotës dhe funksionon pa ndërprerje 24 orë në ditë, thot zoti Levesk. Centrali do të ketë një reaktor të shpejt natriumi, i cili ftohet me sodium dhe do të ketë edhe një sistem depozitimi të energjisë. Kompania Terra Power thotë se do të jetë një reaktor i përmasave të vogla, me fuqi 345 megavat, dhe që mund të furnizojë me energji të mjaftueshme rreth 345.000 shtëpi. Teknologjia e re kushton më pak se centralet konvencionale që ftohen me ujë. Aftësitë e sodiumit për transferimin me shpejtësi të nxehtësisë do të mundsojnë ftohjen me ajër. Kjo do të thotë se në rast emergjence, ky central do të mund të fiket më njëherë pa ndonjë rrezik. Today's reactors are safe, but natrium is that next level of safety. Reaktorët e sotëshëm janë të sigurt, por natriumi përfajson nivelin e ardhëshëm të sigurisë. Nuk varet nga burimet e jashme energjie për të mbajtu reaktorët të sigurt, në rrasë ndodhë diçka e papritur, thot zoti Lëvesk. Të tjerë të regojnë skeptik për avantajin e ftohjes me sodium, Edwin Limon, gënjioni i shkencëtarëve që ndjekin projektet bërthamore, thotë se ky central nuk do të jetë domosdoshmërisht më pak ndotës. Fact, power does which are në fakt, energjia bërthamore prodhon materiale shumë radioaktive, të cilat janë kancerogjene, si dhe një volum mbetjesh që do të qëndrojnë në mjedis për qindra mijëra vite është pra e vështirë të që është të pas të reenergjim për thamore, me preshtim të aspektit të qëllërimit të dioksidit karbonit. Thot e i. Zotë i thot se nuk ka një plan për depozitimin e mbetjeve nga reaktorët bërthamorë. Gjithashtu, shtetet e bashkura nuk disponojnë karburantin e nevojshëm bërthamorë që do të duhet të jetë me uranium të pasuruar dhejnë në 20%, ose 4 herë më shumë se centralet bërthamore konvencional. Kjo do të thot se karburanti bërthamorë do të duhet të meret nga Rusia, të pak të më e centralit të ri.